nga 92-shi, nga fillimet e 90-s deri në vitet që Sali Berisha ka drejtuar Partinë Demokratike, Sali Berisha ka përjashtuar, ka dëmbuar, ka rrahur, ka shantazhuar të gjithë personalitetet e Partisë Demokratike duke mbizotruar dhe duke mbisunduar vetë dhe i vetëm. Qartë. Është krijuar kjo situatë që ne jemi në këtë realitet. Po themi edhe vetë zgjedhja Luzim Bashës ishte një lloj vrasje e garës, ashtu siç vrau garën dhe tani. Fal, kur e kuptoi Dikte Vllah? Nuk është e vërtetë çka pas garë. Na mirë. Me që përmend median, ti ke bërë një 500 shkrime që janë publikuar ke syri të vënë. Nuk kur e kuptove ti këtë gjë që pas ka bërë Sali Berisha dhe pse nuk e shkruajtë në herë ke syri? Nuk dua të debatoj fare me ty. Po thosha për argumentin. Më citove mua një herë dhe përmendë median time, një media që të ka publikuar edhe pse nuk të njihte njerëj, domethënë. Edhe kush të njihte njerëj kemi publikuar edhe ti je boj famshëm të shkruaj ke syri vllaz, ty të njihte njerëj. Ndoshta ke lagja jote, po vetëm kaq. Tani ti kur shkruaj e ti, pse skujtove ti që Sali Berisha pas qenë ky shantazuesi demokracisë 92-shi, po bëje lavde e çfarë shkruaje ke syri? E kupton edhe sot ke fytyrë ti të përmendësh syrin? Po ty pas syrin s'njifshin as familja jote më zotri. Edhe u erdhe ti sot më përmend më syrin këtu. Po kjo është ke fytyrti, po ke fytyrti të përmend as dolloj njerëz si pas të fytyrë. Ti një mosmirnjohës që të një janë të mos po shiqur që na shiqur që na erdhi kjo ditë që na vjen syt që njohëm dhe Sali Berishën, njohëm edhe juve që se për gjë tjetër ty s'ka lehtë aty edhe ishte bëni Sali Berishën deri në fund median time. Përmbau zotri edhe një herë. Këtë nuk e njifte lagja vet. Mirë, dakor. Por edhe një herë tjetër mos u tregon pa nuk njifte lagja vet. Edhe ty të njohin në Tiranë edhe të njohin gjithandaj se çfarë jeton, domethënë. Dhe nuk është e vërtetë që un kam shkuar syri fillim. Përmendi ky syri. Kam shkruar shumë vite më parë te gazeta Standard, kam shkruar te gazeta Marko. Kam shkruar te gazeta Panorama. Ti më zotri. Edhe këto njihte shtëpia jote. Këto shantazhe, do të rast nuk ndikon fare tek mua, do të thonë, unë të shoh si personal shesharak këtu. Përmendesh syrin. Nuk ndikon fare, edhe ku bëj kështu që kush është ky, do të them, i Partia Popullore Evropian Berat. Mua thjesht më shkakton humor ti Bedia Kopa. Të lutem që ta mbyllim debatin. Ti je një shërbëtor i djalit të Sali Berishës, të di të gjithë, do të them. Po që unë s'jam asme, unë s'im bashkë, nuk s'jam asme Sali Berishë, unë jam e Partidë Demokratike, ka që është historia. Ta mbyllim këtë debat, ta mbyllim këtë debat, ta mbyllim këtë debat personal. Jo, jutëm, mbyllim këtë debat personal. Po thoshe, zotit du dushi. Kthehemi, të gjithë kemi pasur një moment nga anonimiteti që jemi bërë të njohur. Kështu që tani tek argumenti, tek argumenti për cilin poflisja. Nuk mund të lëpirë, domethënë Alban. Tani, okay, tek argumenti për të cilin poflisja. Këta thon vota e lirë, vota e lirë, vota e lirë. Kalojmë tek ajo çfarë poflisin. Na mirë. Po pra, këta do të argumenti këtyre është vota, vota, vota. Këta e kanë shkatëruar votën deri gjenezën valla. Edhe në zgjedhjet vetë që kanë bërë, edhe në zgjedhjet brenda partisë që kanë bërë, edhe në zgjedhjet për Këshillin Kombëtar. Zhgënjimet e para kanë ardhur nga njerëzit brenda fortore sepse kanë besuar që Sali Berisha do linte me të vërtet gartë të lirë Këshillin Kombëtar. Ndërkohë që në atë Këshillin Kombëtar që kanë zgjedhur ata nuk ka gartë të lirë.